Mirë, do nisim me temën e parë. E bëm një lloj hyrje edhe në nisje të këtij emisioni, bëhet fjalë që vazhdon situata konfliktuoze, luftë është konsideruar në Izrael për shkak të sulmeve që ka ndërmarrë grupi terrorist i Hamasit. Sot ne do kemi në lidhje Skype një çift. Një çift i cili prej 3 ditësh, sot do të jetë dita e 4 për ta, janë të izoluar në shtëpinë e tyre. Më saktë, për të rikujtuar për gjithë ju, një ligj në Izrael ka bërë që përpara ndërtesat e reja të kenë të domosdoshme dhe të detyrueshme të krijojnë një dhomë brenda kësaj shtëpie. Pamjet e cilat ju po shihni janë pamjet e cilat janë sjell nga çifti cilin ne do kemi në intervistë, për të treguar se si çfarë po ndodh 2 kilometra nga rrethimi, nga zona e cila quhet një prej zonave më të nxehta. Duke qenë se çifti jeton në zonën e Sderotit, e cila është 2 kilometra nga zona e nxehtë, ose qyteti, më saktë, është 10 kilometra nga Gaza. Këto janë pamjet që na ka sjell për të parë edhe se si patrullohet në rrugët e Izraelit. Sigurisht forcat e shumta policie dhe të sigurisë janë të larta për shkak të konfliktit dhe për shkak të afërsisë që ka ky qytet. Çifti na ka thënë që kanë qenë shumë të shqetësuar për shkak se të kësaj situate që ju vini re, ka alarme, ka sirena tërkohes të cilat bjerë për shkak të sulmeve me raketa. Ata janë të izoluar dita e 4 për ta sot. Thuhet që situata nuk është e mirë për ta. Ne sot do donim që ta ndani eksperiencën e tyre me ne. Ata faktikisht kanë dashur dhe kanë kërkuar që të kenë dhe hapësirë televizive. Ne sot do t'ju pyesim dhe ndoshta do kemi mundësi që të shohim dhe pamje live nëpërmjet telefonit të tyre nga situata, çfarë ndodh 2 kilometra larg nga vija e nxehtë e Gazës. Megjithatë, është e rëndësishme që të ndalemi pak tek informacionet e momenteve të fundit si përditësohen. Duhet të rikujtojmë edhe një herë që e gjithë kjo ngjarje ka filluar ditën e shtunë, miq. Ditën e shtunë, një sulm në mëngjes nga militantët e Hamasit, nga grupi terrorist që është referuar Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe vendet e tjera, por gjithashtu edhe Izraeli, nisin grupin e tyre të raketave, dëmtojnë zonat e mbulimit dhe një sulm i papritur është klasifikuar ky nga qeveria izraelite. Shpallet gjendja e luftës dhe sigurisht njerëzit të cilët duhet që qëndrojnë në shtëpitë e tyre të izolohen, siç ju informoi edhe Greta pak më përpara, në zonat pa lëvizur. Duhet themi që sot jemi në pikën që Gazës i janë ndaluar furnizimet me ushqime, furnizime me energji elektrike apo me ujë. Rripi i Gazës është një zonë shumë e nxehtë në cilën jetojnë palestinezë, po ndërkohë nga ana tjetër Hamasi ka marrë njerëz të cilët, pra qytetarë izraelit, për të mbrojtur nga sulmet apo nga ndërhyrjet ushtarake izraelite. Pra, kanë mbajtur në zonat aty ku pretendohet që t'jenë edhe grupe terroriste për të mos patur sulme apo për të mos vrarë qytetarët e tyre dhe ndërhyrjet nga Izraeli. Ne do të shkojmë me çiftin, në këto momente nuk duam që t'u marrim më shumë kohë. Noam Ivri Adanan dhe Ahuva Ivri Adanan, ekspert të dy, njëri i komunikimit dhe tjetri i turizmit, janë vullnetarë në fakt me policin, por ata janë një çift që jetojnë vetëm 2 kilometra larg rripit të Gazës, ku është edhe zona e nxehtë. Good morning. Good morning. Good morning to you. First, let us ask, how is the situation in your family? Are you guys safe? Në fillim na tregoni pak, a jeni të sigurt? Thank God. For now we're okay, but deri tani jemi mirë. It's been very difficult. Por ka qenë një situatë e vështirë për ne. For more than 3 days, we barely go outside, just one trip to the grocery store. Për gjatë këtyre 3 ditëve vetëm një herë jemi larguar nga shtëpia, drejt dyqanit, drejt marketit. We should understand that we will do a translation simultaneously. Please, if you can understand so. Okay. So you can continue. Yeah. Vetëm për të bërë gjërat 60 hours before we even go to the grocery store, we're just locked down, no leaving the house, terrorists around. Kemi qenë të izoluar përpara se të shkonim edhe në dyqan, të izoluar për shkak të sulmeve terroriste dhe situatës. Do you have an isolated room inside your house? A keni atë dhomën e izolimit brenda shtëpisë tuaj? We have a safe room, and when you started the call with us, we had to run to it because there was rocket launching at Beirut. Po e kanë brenda shtëpisë së tyre dhe në rast se dëgjojnë shpërthime apo ndodh diçka, shkojnë për të izoluar aty për qenë sigurt. Where do you live? How far from Gaza? Ku jetoni? Sa larg nga Gaza? Beirut town, where it's about 2 or 3 kilometers from the Gaza border. Ne jemi 3-4 kilometra larg nga kufiri i Gazës. We, whenever there's an airstrike by the Israeli
Air Force, we hear the blasts. If it's northern Gaza, Ne I dëgjojmë because it's sot so të shtënat edhe çfarë ndodh në Gaza, Apo nga shtëpia mbrojtja, apo mbrojtjen, po, edhe mbrojtja që- rripin e sigurisë I cili është aty. when they launch rockets from Gaza, we have 10 to 15 seconds to get to our safe room. Ne momentin që dëgjojmë një shpërthim, kemi 10 deri në 15 sekonda për të shkuar në dhomën tonë të sigurisë apo dhomën e izoluar që kemi folur për gjatë këtyre ditëve. So that's why we have to always be at home when there's the Duhet të conflict, jemi- other than to get Duhet të jemi groceries. gjithmonë në shtëpi në mënyrë që të shkojmë aty për të qenë të sigurt. So, when first happened on Saturday, can you please explain to us the first feeling? How did you get any information? We know it was early in the morning. Me datë 7 të shtunën, çfarë ndodhi? Mund na përshkruash pak? A few hours to start getting information from our city government, the state roads Unë municipality. po përpiqesha të merrja informacione nga qeveria, nga bashkia se çfarë po ndodhte, po ishte pak I vështirë. We felt a lot of fear because Patëm shumë frikë, we've been in conflicts before where there were rockets, sepse kemi qenë më përpara në konflikt, po kjo është hera e where parë there were terrorists that enter from Gaza into our city. kur ka and as you terroristë show të us cilët kanë hyrë në qytetin tonë duke na drejtuar armë. and we hear gunfire Dhe from our dëgjojmë të house. shtëna armësh afër nesh. We know... Yeah. Yes. And also they kill people that I know. Also, Ata kanë vrarë dhe njerëz që ne kemi njohur, kanë shtënë edhe mbi policinë. We are living in not in a reality. Please, can you repeat it again? We had... Mama? Yes. Translating to Albanian. Can you repeat it again? Yeah. Okay. Were you... We walk through a nightmare. Kemi përjetuar një mangth, but you are a volunteer and you are working with the police. Can you tell us, during these days, have you been working with them? E pyes se ajo është vullnetare me policinë, nëse ka qenë duke punuar me këta, po duke dhënë edhe kontributin e saj me policinë dhe për gjatë këtyre ditëve. Yeah, I Po, also volunteer to unë jam the police. vullnetare me These days, policinë. because I got like really actions, so I prefer to stay with my family Por këtë at the ditë shelter. kam preferuar të qëndroj me familjen time To see. në këtë strehen, pra në këtë dhomën e izoluar, pra kjo është streha cilin këta e përmeni, kjo dhoma që e kanë brenda shtëpisë të tyre, e cila I mbron nga sulmet. And how is the situation right now? What changed from Saturday? Si është situata tani, çfarë ka ndryshuar nga 7 tetori kur nisi sulmi I parë? But there's still a few instances of terrorists that they find near our city and they have to shoot them or capture them. Ka It's ende still a lot disa of- njësi terroristësh të cilë ndodhen afër zonës ku ne jetojmë, dhe dëgjojmë dhe të shtëna, thot ai. Right. The number of dead are still being discovered. They now say 1,200 Israelis murdered. They think it will be higher. The number, po. 1.200 izraelitët cilët janë të vrarë dhe numri mendohet që të jetë më I madh. Pritet gjithmonë konfirmimet nga qeveria. Ahuva. We know that the situation is really tough and it's hard, but can we have more from not only the first expression, but even about your family members? Are they safe? Have you lost anyone, beloved one? A keni humbur dikë të dashur nga rrethi juaj? As my wife was saying, she knew people personally, police Gruaja ime officers po that she... thoshte pak më përpara se njihte njerëz të cilët fatkeqësisht kanë humbur jetën. Our family is right now is safe. Familja jonë tani është e sigurt. We thinking of that, maybe to leave or stay here. Ne jemi duke menduar atë largohemi, atë qëndrojmë këtu, ende nuk e dim. Don't have shelter, you don't have like any like you cannot be safe nowhere. Nuk mund të jesh I sigurt më këtu. Are you planning to leave the country? A jeni duke menduar për të larguar nga shteti? No. Jo. No. Not to leave the country, but to find another place. Jo nga shteti, pra nuk duam të largohemi nga ky shtet, por duam të shkojmë në një zonë tjetër që është pak më e sigurt. Yeah. Gaza, the city where are you living, it's called
Sderot, and you told us that it's 3 to 4 kilometers far away from Gaza. What is happening in your city? Are there more policemen? Forces. More, yes. Yeah. A lot Military of soldiers, maybe in the streets, because you sent us Yeah. some videos Yeah. which were also broadcasted some minutes They, before. E pyes, a ka më shumë polici, më shumë ushtarak, se na ka dërguar disa video. the city, and there's only one exit now. Ka instead of vetëm një two. dalje tani. And grocery stores and only open for a few hours a day now. Dhe dyqanet, marketet janë të hapura vetëm 3 orë në ditë. And in general, there's nothing besides that open. Very few Dhe people go out. No one përveç goes këtyre, walk asgjë the nuk dogs. është e hapur, thot, sepse njerëzit janë të mbyllur, të izoluar brenda shtëpive të tyre. Bëhet fjalë për Sderotin, qytetin që është 3-4 kilometra larg rripit të Gazës. Kjo është situata. Do you hear very often People have alarms? to leave the city. We see very few cars here now. A lot of people already leave. Many families left Sderot Shumë familje janë larguar because of the alarm. për The shkak kids, they get a lot of trauma, Shumë they fëmijët stress. kanë trauma, kanë stres. It's like, it's really like, it's like a chaos. Është një going on here. kaos, thot, ajo çfarë po ndodh këtu. Is every day scaring, waking up and never know what is happening? A është e frikshme të zgjohesh çdo ditë dhe mos ta dish se çfarë How it do was, ndodh? how it was Yeah, the morning, better today than the today morning Saturday. for you? Si ishte e mëngjesja saj të shtunë? Saturday. Saturday, yes. You ask about Yes. I mean, not Se- only on the Saturday, because we had a discussion about the Saturday, but waking up every day and sometimes waking up before, I don't know, from a sign, from bombing. yeah, from Yeah. rocket sirens. Yeah. Yes, we have that. And also, there's now a lot of Israeli Air Force attacks, so we feel the Ka blast. And it's very edhe hard to sleep. sulme nga avion. Përveç alarmeve që ne dëgjojmë që vijnë nga raketat po ashtu. Throughout the day, also, there's always rockets, and just in Gjatë general, ditës- it's not a normal schedule. Gjatë You don't ditës go to ka sleep at raketa, night. po ashtu është e vështirë thotë që edhe ne të flejmë të gjejmë qetësinë tonë. So you are staying all the day, so just to understand, you are staying all the day inside your house, or are you staying in the isolated room? Or when you hear the alarm, then you go to the isolated room? To the safe room. To the Yeah. safe room, isolated room, I don't know Yeah. which is the shelter that you have inside your house. Çfarë ndodhi, them, që ndrojnë gjithë ditën në shtëpi, apo te ajo dhoma e sigurisë, e strehës? We could show you how it Yes, looks. please. if you want. Do na e tregojnë, në këtë moment do na tregojnë dhe dhomën e cilën ata strehohen. Ajo quhet një dhomë strehimi, një dhomë e siguruar, izoluar, një dhomë në cilën ata shkojnë në këtë situata. Po, ata na treguan pak më përpara se është 10 deri në 15 sekonda për të shkuar deri te ajo dhomë. Ne po shkojmë drejt saj tani për ta parë. Është një dhomë e cila, sikur se kemi thënë, kështu ligji e quajnë. izraelit E quajnë ka safe të room, detyrueshme. apo dhoma e sigurisë. Ose shelter. Okay. Po. Kjo është që ka. Ja, kjo është dhoma e sigurisë. This is the safe room, the shelter. This is the window. And this is the shelter. Kjo është dritarja, është një pjesë e izoluar nëse nuk gabohem. We cannot hear you very well. Can we show you the view outside? Yeah, Yes. please, if it's possible. Mund t'ju tregojmë thotë edhe pamje nga jashtë. Qojmë se si është sot gjendja. Duke qenë se po bëj një tur, po. We see everything from here. So this is Gaza, you know, like behind Kjo this është area. Gaza, Okay. thotë. Përtej kësaj hapësirës që shikni. Behind these buildings is Gaza, 3 kilometers Ato away. ndërtisat e larta, thotë, janë të Gazas. Jo, pas... Ato që janë, okay. ato ndërtisat e larta. Pas After those atyre. buildings Po. is the Gaza Yes, border? Okay. right. And then this area here, Kjo zona these aty. fields, they worried the terrorists hide there, so they send soldiers to patrol here. Kanë kaluar terroristot në këtë zonë, prandaj e kanë sjellë ushtar në mënyrë që t'i bëjnë ballë, t'i bëjnë Everything, prit yeah, we see, terroristëve të Hamasit. Noam, everything Yeah. have stopped, every Yeah. everyday work, what
what has, from your daily jobs and from your daily work, what has stopped, if you can inform us? So the grocery stores now stay open only for a few hours. Pra, çfarë ka ndaluar nga jeta e përditshme, nga rutina e tyre? Sepse po shohim që gjithë qyteti është i boshatisur nga makinat. Pra, përveç se supermarketeve që po punojnë vetëm për disa orë në ditë. So my work is international company, so Unë punoj për një kompani I get other people ndërkombëtare. to do my jobs. Kështu që ka njerëz të tjerë që mund ta bëjnë punën From other time countries. nga vende të tjera. You don't work. And me, I Kurse don't work. bashortja, Yeah. Even remotely, we don't work. ne nuk punojmë, thot. But do you have electricity all the day? A keni elektricitet gjithë ditën? Are people working from home now, or it's also impossible to work in this kind of conditions? Apo është e vështirë që njerëzit punojnë dhe nga shtëpia tani? Po pyes për We mostly elektricitetin. have electricity, no problem, but we had several rockets hit power lines. Nuk kemi probleme me sometimes- elektricitetin. 2 hours ago. We lost power for 8 hours, for example, on Sunday. You Kanë don't humbur have, po. Jo, kanë Për humbur në 8. fakt për shkak të disa bombardimeve, kanë humbur për 8 orë 8 orë energjinë elektrike. elektrike. Ja. And And regarding, we stack up on batteries and other things. kemi pas probleme që kemi in the ngel për assumption bateri, that- thot. And regarding the work, Ja. are people working from home, or it's impossible to work under these circumstances? Very few people, I think, are working from home. Pak njerëz po punojnë nga Many shtëpia. people get called up to reserve army duty now because of the war. Dhe një pjesë thot janë bërë pjesë thot edhe e ushtrisë për të ndihmuar dhe situatën në fjalë. Yeah. Can we ask even about the, I don't know, safeness, not only the safe room in the house, but what about the products if something happens, if maybe things precipitate? What will happen about your food coverage? Have you guys make sure that you have everything at home? Nëse gjërat përshkallëzohen, keni produkte të duhura, ndoshta ndihma e shpejta për produktet e Pra ka emergjencës, siguruar ushqimin e mjaftueshëm edhe produkte sepse qëndron dhomë apo si do jetojnë. Ja. It tells us to have enough food, Qeveria thot që ka mjaftueshëm ushqim, that ujë, food that's not perishable, that needs to be in the refrigerator if Yeah. there's no power, Yeah. like canned stuff. Ja. Ushqime, pra ka mjaftueshëm ushqime të konservuara që nuk ka nevojë për të qëndruar të ftohta, po? Ja. And that's also why they try to take some people outside of the city to help them leave, because it'll be easier to have food supply and water. Kjo është arsye ndoshta pse shumë njerëz largohen nga qyteti për të pasur më shumë akses në ushqim, në ujë dhe në produktet e tjera të nevojshme. And about hospitals, I would like to know and to ask you, maybe you have information, what is happening with them? Are they working? People who are injured are going there, or are going maybe in another city? E pyes për spitalet, apo në spitalet në atë zonë, nuk ishin se është një zonë shumë afër, apo i dërgohen për të mjekuar në një zonë, në një spital afër qytetit? The hospitals are only dealing now with injured people that are being recovered from these attacks. Spitalet janë të mbrojtura nga tanqet dhe është vetëm për njerëz të cilët janë të dëmtuar. Yeah, like any regular surgeries or regular appointments are all canceled now. It's only treating the terrorist victims. Can you say it loudly? Do you know about the nature that this incident where they dance and then the terrorists come and shoot them? Ja. The rave. Yeah, the rave, the supernova, yeah. Are you talking about the festival? Ai po na tregon për festivali Supernova, në fakt që ishte një festival që kishte vetë të huaj, cilët ishin pranishëm në këtë festival. And all the towns there that were harmed by the terrorists, they have many people now that go to different hospitals, and it causes the hospitals to get overloaded with patients, and then they also have a lot of people now Spitalet donating kanë blood. qenë të mbushur, thot, për shkak të asaj situate, për shkak se terroristët kanë gjuajtur mbi njerëzit të cilët kanë qenë duke ndjekur atë festival. What about, we know that in this situation it's hard even to have a interview, because Është e vështirë në këtë everyone is situatë. scared, everyone,
everyone, maybe nobody is just thinking about an interview when the first thing is their own safeness. So we want to thank you for having the courage to tell us everything what is happening there. Pra jemi duke falenderuar që janë me ne, sepse normalisht në këtë situatë nuk e ka njëri mendjen ndoshta për të dhënë një intervistë, po për të qenë I sigurt. Do you guys feel sometimes even unsafe to have an interview because terrorists sometimes are everywhere. They can be everywhere. It was something unpredictable. Maybe even the people who were going through the interviews, for them being safe, being at their home, we have seen terrorist militants going inside the houses, even killing kids. Kidnapping. Yeah, and kidnapping, taking hostages. Pra po e pyesim nëse kanë frikë nga grupe terroriste, sepse s'është e lehtë edhe t'japësh një intervistë në këtë situatë. So we lock our doors now and usually close our windows to avoid being noticed, let's say, if there are terrorists. But now the situation is sterile, they secure the city. Pra I mbyllin dyert edhe dritaret, I mbyllin dyert edhe dritaret për të qenë të sigurt, pavarësisht se ajo zonë tashmë mund të jetë më e mbrojtur dhe më e sigurt edhe për shkak të ushtrisë. What is the hope? Do you think that all this war will end soon, or is it hard to believe that? A mendoni që kjo luftë do mbarojë shpejt apo është pak e vështirë? We think this could be many weeks, maybe even months, because I think Mund të zgjasë dhe muaj. we see now what the country wants and the government, they're united that Hamas needs to be destroyed. Qeveria është e bashkuar dhe Hamasi duhet të shkatrohet. And totally remove all their weapons and all their abilities to attack us ever again. Dhe sigurisht duhet të largohen, të zhduken armët që në mënyrë që mos na sulmojnë sërish. You told us that you are very close to Sderot, but I would like maybe to know if you have other familiars that are close to Gaza. Yeah, closer to Gaza. Closer to Gaza, or maybe in another city that is close also as you, and what is happening in those cities. Çfarë po ndodhi në qytetet e tjera që ju keni familjarë dhe ndodhen sërish afër Gazës, ashtu sikur të ndodheni dhe ju? We have other relatives in other parts of Syria who are even Familjarët e closer to tjerë Gaza than që I ndodhen akoma dhe më afër në Gaza. And how is the situation there? Dhe si është situata aty? What did they tell you about the situation, about their safety? Çfarë ju kanë thënë për situatën aty, për sigurinë e tyre? So we speak to other relatives in the city all the time, just to check up on them to see that they're okay, but they're in their house. Thjesht I marrim në telefon I pyesim si janë fëmijët e tyre, si është situata, pra më shumë janë telefonata për të kujdesur dhe për të ditur që janë mirë. Even for them it's not possible to go somewhere else, to move from their city, to evacuate. As për ata nuk është e thjesht për të evakuar. My brother and his wife and his 5 little kids, they went on Sunday morning to a different city because they don't feel safe here because of the situation, and so they left. And also, like, I have another cousin with 2 kids and a husband. They also left. A lot of families with the little kids, they left because kids cannot stay here because it's too much traumatic for them. Yeah. They can't be at the house. Familja e Huvës në fakt duket se ka lëvizur vllai me bashkëshorten e tij edhe me 5 fëmijët, po gjithashtu edhe një tjetër kushëriri e saj ka lëvizur nga ajo zonë, sepse për fëmijët është një situatë shumë traumatike dhe e vështirë për të qëndruar atje, normalisht edhe për shkak të bombardimeve, duke qenë se ata dëgjojnë nga afër çdo gjë çfarë ndodh, çdo sulm rakete e cila është duke ndodhur në Gazë. Can we even talk about, se pati një shkëputje, po ndoshta do doja t'i pyesja edhe pak, si ka qenë situata përpara se të ndodhte ky sulm? Pra, përpara se situata të shkonte, të precipitonte në këtë lloj niveli dhe të shpallej një gjendje lufte. Duke qenë se ata po përsëri kanë qenë pranë Gazës, pranë rripit të Gazës. Ajo gjithmonë ka qenë një zonë shumë e nxehtë, po si ka qenë jeta e tyre? A ka patur probleme të tilla? A ka patur probleme në bashkëjetesë?
How have been your daily life before these attacks? Before the Saturday, yeah, you have been still close to Gaza. So how it was the life before? Yeah. Was it so delicate? Was it so maybe dangerous? If you dangerous can at the say same so. time? I don't think so much. We had several conflicts before in the last few years, but we always knew when they started, you'd have to be at home. We have in our city a bunch of concrete structures that help defend against rockets, that if you hear an alert, you run to get protection. And people were always generally very aware that there could be a conflict. Njerëzit kanë qenë gjithmonë shumë të kujdesur për të mbrojtur, sepse shtëpitë e tyre kanë qenë përgatitura megjithatë. Yeah. This situation with rockets is 20 years already. Por kjo situatë me raketat ka tashmë 20 vjet. Are aware that this could always happen. But also we have music festivals here, we have parties, and we try to live our lives the normal way like anywhere else in Israel, in the world. Po, ne kemi patur një jetë të zakonshme edhe të qetë në fakt në gjithë Izraelin, ka patur muzikë, ka patur festivale. How far was the festival where the riot was happening? I mean, Supernova. Yeah, the Supernova festival was happening to your place? Sa afër ka qenë duke? Sa larg ishte? 20 kilometers bus. Sorry, 4? 20 kilometers. 20 kilometra larg ka ndodhur. Okay. Well, thank you. We would like to thank you for this interview. We tried also to summarize and translate everything that you have been saying. Thank you once again. Stay safe. And stay safe, of course. God bless the people of Albania. Thank you for your support. Thank you very much. Thank you. Falenderojmë neve Shqipërinë në fakt për gjithë suportin që po përpiqemi që t'japin, po ne po përpiqemi që t'rregojmë më saktë se çfarë është duke ndodhur atje, edhe se si po shkon situata, sa e vështirë është dhe për qytetarët. Megjithatë, një tjetër luftë është duke ndodhur në një pjesë tjetër të botës. Kemi një luftë në Ukrainë, kemi një luftë në Gazë në Izrael, ndërhyrjen gjithashtu terroriste të Hamasit. Por tashmë do të lëvizim nga kjo situatë dhe do të ndalemi tek gjendja aktuale në Shqipëri, tek studentët e mjekësisë. Është bërë tashmë një aprovim dhe një miratim e kostos së studentëve, 240.000 lekë të reja çdo vit studimi për studentët që nuk pranojnë të punojnë. 3 deri në 5 vite në Shqipëri, sigurisht biseda për atë kontratën e cila ka çuar në këmbë të gjithë studentët për të protestuar. Pas pak.